Presidenti Ilir Meta kundërshton ndryshimin e kufive mes Kosovës dhe Serbisë, çdo prekje territorit sjell destabilizim, por Thaçi në Prishtinë kërkon referendum. Majoranca synon të ulë kontrollin politik të partive mbi zgjedhjet, bëhet gati një projekt pilot në votimet lokale për depolitizimin e administratës zgjedhore. PD denoncon tenderat publik duke akuzuar qeverinë se u jep vetëm klientëve të kryeministrit. Kompania e mikut të Ramës mori 1.8 milion euro vetëm në korrik. Kryeministri Rama fton sërish qytetarët të drejtojnë portalit të bashkëqeverisjes për zgjidhjen e problemeve. Deri më sot janë drejtuar 50.000 ankesa. Mirdita zonja dhe zotrin, do t'jemi së bashku në edicionin informativ të orës 15 këtu në ekranin e Vizion Plus. Presidenti Meta deklarohet kundër ndryshimit të kufirit mes Kosovës edhe Serbisë. Kreu i shtetit thotë se çdo prekje e territorit aktual do të cënojë stabilitetin e rajonit. Meta mbështet dialogun Prishtinë-Beograd dhe kujton se sot të shkoha e shkrirjes së kufive dhe jo e retorikave populiste. Për herë të parë, presidenti Ilir Meta ka folur lidhur me debatin për korrigjimin e kufive mes Serbisë dhe Kosovës. Në një intervistë për Albanian Daily News, kreu i shtetit është shprehur se një lëvizje e tillë nuk sjell dobi dhe se dialogu Prishtinë-Beograd është ndërtuar për të sjellë stabilitet në rajon. Dialogu Serbi-Kosovë është ndërtuar jo për të ndryshuar realitetin, por për të udhëhequr procesin e pranimit të tij në emër të paqes dhe stabilitetit. Ai është parakusht për integrimin evropian të dyja vendeve. Çdo diskutim dhe debat që ndihmon në kuptimin dhe pranimin e këtij realiteti është i mirëpritur. Çdo devijim nga ky realitet, përveç se provokon emocione dhe retorika populiste, nuk sjell dobi. Por për presidentin Meta, ndryshimi i kufive do të cënonte stabilitetin në rajon. Modeli dhe parimet e bashkëjetesës, harmonisë dhe paqes mes vendeve të BE-s është modeli i shkrirjes dhe zhdukjes së kufive shtetëror, veçanërisht atyre etnik. Kështu e shikoj edhe unë procesin e integrimit të rajonit tonë në BE, drejt bërjes së parëndësishëm të kufive dhe jo drejt imponimit të kufive të ri. Çdo tentativë për të imponuar modele të ndryshimit të kufive jo vetëm do të cënonte stabilitetin e rajonit, por do të vinte në rrezik edhe frymën dhe parimet e BE-s, për të cilat ajo është investuar nga themelimi i saj deri sot. Kreu i shtetit ka mbështetur dhe qëndrimin e qeverisë së Shqipërisë lidhur me këtë debat, ndërsa ka kërkuar nga Kosova që të ketë një bashkim forcash dhe energjish që të promovojë dhe mbështesë në unison interesin më të mirë për të gjithë qytetarët e Kosovës. Por në Prishtinë, presidenti Thaçi nuk heq dorë nga nisma për korrigjimin e kufive të Kosovës. Kreu i shtetit kërkoi që kjo çështje të zgjidhet përmes referendumit. Presidenti akuzoi dhe opozitën që sipas tij po bën një propagandë të rrezikshme. Presidenti i Kosovës, Hashim Thaçi, ka deklaruar se ardhmja e Kosovës është në duart e popullit të saj. Sipas tij, qytetarët duhet të vendosin nëse janë dakord për një marrëveshje paqësore me Serbinë, pa cënuar sovranitetin shtetëror dhe integritetin territorial të vendit. Qytetarët tanë duhet bëjnë zgjedhjen e tyre nëpërmjet të referendumit. Ata duhet të zgjedhin se a janë për marrëveshje paqësore me Serbinë, e cila Kosovës i siguron antarësimin në BE, NATO dhe OKB, apo duan të jetojnë në hasmëri me shtetet fqinje dhe të izoluar. Unë e di që ata do të zgjedhin opsionin e parë, prandaj edhe po punoj në koordinim të ngushtë me aleatët tanë ndërkombëtar, që paqja me fqinjet dhe integrimi të jenë zgjedhja e duhur. Presidenti i Kosovës shkrua në Facebook se Kosova asnjëherë nuk ka pasur vëmendje më të madhe ndërkombëtare që nga shpallja e pavarësisë. Sipas tij, Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian janë të përfshira në përpjekjet për arritjen e marrëveshjes paqësore mes dy vendeve. Nuk ka fatkeqësi më të madhe për shtetin dhe qytetarët e Kosovës kur disa parti opozitare apo individ e vendosin në pikpyetje për krahin e SBA-s dhe aleatëve tanë kryesor. Kjo situatë është për keqardhje. Kjo propagandë pa skrupull të partive opozitare kundër aleatëve tanë ndërkombëtar e mbështjell me panikun për gjoja cënimin e sovranitetit shtetëror është e rrezikshme dhe turpshme. Thaçi nuk mohon faktin se marrëveshja mes Kosovës dhe Serbisë është shumë e vështirë të arrihet, por qëllimi kryesor i saj është njohja e Kosovës nga Serbia. Ndërkohë, Lidhja Demokratike e Kosovës, lëvizja vetëvendosje si dhe Partia Socialdemokrate kanë arritur të sigurojnë më shumë se 40 firma për thirrjen e seancës së jashtëzakonshme të kuvendit për të kundërshtuar nismën e presidentit. Pritet që kjo seancë të zhvillohet në fillim të muajit shtator përpara takimit Thaçi-Vučić në Bruksel.
Mazhoranca synon uljen e kontrollit politik mbi zgjedhjet përmes depolitizimit të administratës zgjedhore. Bashkëkryetari i Komisionit për Reformën Elektorale Bledi Çuçi flet për një projekt pilot që mund të realizohet në votimet lokale. Ndërkohë është e sigurt që në këto zgjedhje do të zbatohet votimi dhe numërimi elektronik. Në zgjedhjet lokale të vitit 2019 mund të nisë një proces për minimizimin e kontrollit partive politike mbi administrimin e zgjedhjeve për të shkuar kështu gradualisht drejt depolitizimit të plotë të administratës elektorale. Bashkëkryetari i Komisionit Reformës Zgjedhore Bledi Çuçi sqaron idenë e Partisë Socialiste për të nisur depolitizimin me një projekt pilot që do të aplikohet në po ato bashki ku do zbatohet votimi elektronik. Një nga ato të mira që mund sjellë teknologjia është që minimizon rolin subjektiv të anëtarëve të komisionit. Pra, roli i politikës mi vendimmarrje në komisione apo mi proceset e ndryshme që ka brenda funksionimi i komisionit, në një farë mase minimizohet duke përdorur teknologjinë. Duke qenë se krijohet kjo premis, atëherë është rasti më i mirë që ne të ecim paralelisht edhe me pilotimin e depolitizimit të administratës në një formulë graduale. Ndërkaq nuk ka asnjë dilemë që në zgjedhjet lokale do të aplikohet identifikimi biometrik e votimi e numërimi elektronik. Emrat e bashkive ku do të zbatohet projekti pilot ende nuk dihen, megjithatë mund të thuhet se nga ky projekt përjashtohet Tirana, e cila përbën bashkinë më të madhe në vend. Mund t'ju them me zë të lartë tashmë edhe si vendim politik që Partia Socialiste po e ka pranuar që të filloj dhe të pilotoj, të mendoj që të pilotohet përdorimi i teknologjisë në zgjedhje. Deri më tani klima e tensionuar politike, bllokimi i parlamentit nga ana e opozitës nuk ka ndikuar tek ecuria e reformës zgjedhore. E në prag të nisjes së sesionit të ri parlamentar, Partia Socialiste kujdeset të theksojë vullnetin për të plotësuar çdo kërkesë të opozitës. Jemi të gatshëm që të pranojmë çdo qëndrim të Partisë Demokratike që ka të bëjë me standardet e zgjedhjeve. Pavarësisht pushimeve verore, për reformën zgjedhore gjatë këtij muaji kanë punuar ekspertët, të cilët po shkruajnë ndryshimet ligjore. E burime pranë Fondacionit Friedrich Ebert bëjnë me dije se në emër të Partisë Demokratike po punon ish-ministri i Drejtësisë Ilir Rusmajli dhe eksperti i Partisë Socialiste është ish-zëvendës ministri i Drejtësisë në qeverinë Berisha Viktor Gumi. Tenderat publik sipas opozitës vijojnë të jepen vetëm për klientët e kryeministrit Rama, po do të tha se gjatë muajit korrik kompania Gron Papulit mori 1.8 milion euro duke i dhënë makina me qira policisë së shtetit. Partia Demokratike ka akuzuar kryeministrin Edi Rama se favorizon biznesmen të caktuar duke ju dhënë miliona euro nga buxheti i shtetit. Nënkryetari i Komisionit Sigurisë Flamur Noka deklaroi se kompanita Gron Papulit kanë marrë 1.8 milion euro vetëm gjatë muajit korrik. Bëhet fjalë për një tender me objekt qira operacionale automjetësh nga policia e shtetit me vlerën 1.8 milion euro. Marrja me qira e makinave është një akt i pastër korrupsioni për të pasuruar financuesin e Edi Ramës dhe të Partisë Socialiste. Kostoja e marrjes me qira të makinave tek Agron Papuli nga ana e institucioneve të qeverisë Edi Ramës është më e lartë se kostoja e blerjes së këtyre automjeteve. Por sipas Partisë Demokratike, favorizimi shtrihet përtej makinave të policisë. Në 2 vitet e fundit, kompania e të famshmit hajdut OSHE-ja i ka dhënë Agron Papulit 6 tendera me vlerë 4.3 milion euro. Ky është një korrupsion i paracaktuar dhe një akt kriminal, pasi gjithë specifikat e tenderave për makinat që marrin me qira institucionet e qeverisë së Edi Ramës janë të përcaktuar nga vet Agron Papuli duke pamundësuar garën për subjektet e tjera. Ndaj akuzave të Partisë Demokratike ka reaguar drejtori i komunikimit pranë kryeministrit Endri Fuga, i cili në rrjetet sociale ka akuzuar Partinë Demokratike se përgojon njerëz e hedh në eter shifra shumë milionshë. Por ai ka theksuar se kryeministri e qeveria është e vendosur të çojnë përpara reformat e të fokusojnë të gjithë vëmendjet tek njerëzit e tek puna në shërbim të tyre.
Majoranca i queti qesharake akuzat e opozitës për audiopërgjimin mes Denar Bibës dhe Ledi Biankut. Socialistët thanë se biseda mes tyre ishte miqësore dhe pas një kërcënim. Por demokratët bën të ditur qëndrimin e gjyqtarit shqiptar në Strasburg, që sipas tyre konfirmoi shantazhin e Ramës. Partia Socialiste ka reaguar për herë të parë për bisedën e përgjuar mes nënkryetarit të KQZ-s Denar Biba dhe gjyqtarit shqiptar në Strasburg, Ledi Bianku. Kryetari i Komisionit të Ligjeve Ulcimanja e ka cilësuar qesharak reagimin e liderit të opozitës, Lulzim Basha, duke sqaruar edhe vizitën e delegacionit shqiptar në 2014 në Strasburg, pjesë e të cilit ishte edhe Denar Biba. Pra, delegacioni shqiptar shkoi në vitin 2014 në Strasburg për një listë kuvendit Shqipërisë në lidhje me trajtimin e shoqës pronave dhe që më pas u miratua në vitin 2015. Atëherë s'na qenë nga ky shantazh që do bënte Denar Biba në Strasburg, kur tema e punës atij delegacioni dhe e vet bisedës mes dy miqve në kafe ishte ligji i miratuar në kuvend, që si çdo ligj mbi pronën merret në shqyrtim në një strukturë caktuar brenda gjykatës Strasburg. Por Partia Demokratike nuk është tërhequr nga akuzat e saj ndaj Denar Bibës dhe qeverisë, duke theksuar se ky shantazh është raportuar nga gjyqtari Bianku në Strasburg. Gjyqtari shqiptar në Strasburg ka konfirmuar se në përputhje me detyrimet e tij etike dhe ligjore, pas takimit me Denar Bibën, e ka informuar kryetarin e atëhershëm gjykatës së Strasburgut, duke cilësuar mesazhin e të dërguarit të qeverisë si ndikim të papërshtatshëm. Mjafton ky pohim për të kuptuar përpjekjen qesharake të sekserit të Edi Ramës dhe Angela Gaçit, për të thënë shqiptarëve se nuk është ashtu siç duket, se shantazhi nuk është shantazh, por miqësi e vjetër. Një ditë më parë opozita kërkoi jo vetëm nisjen e hetimeve nga prokuroria, por dhe shkarkimin nga detyrat të sekretarit të përgjithshëm Angela Gaçi dhe nënkryetarit të KQZ-s Denar Biba. Kryeministri Rama u kërkoi qytetarëve që të mos zgjidhin problemet përmes rishfetit apo ndërhyrjeve partijake. Ai tha se portali bashkëqeverisjes është rruga më e mirë për të marrë përgjigje në një kohë të shkurtër dhe të sigurt. 3 minuta nuk janë asgjë për të na vënë në provë. Platforma është në fakt rruga më e shkurtër. Është shumë më e shkurtër se rruga e mikut, se rruga e partisë, se rruga e rishfetit. Me këto fjalë, kryeministri Edi Rama i është drejtuar të gjithë qytetarëve që të bëhen pjesë e platformës së bashkëqeverisjes si mënyra më efektive për të gjetur zgjidhjen e problemeve të tyre. Por sipas kreut të qeverisë, tashmë kjo platformë është rrirë edhe përtej kufive. Në rastet e këtyre 2 muajve ka plot raste adresimesh nga bashkëqytetar jashtë Shqipërisë. Se platforma nuk ka kufi dhe duke qenë tërësisht instrument digital bën të mundur që qytetarët cilët kanë probleme me administratën këtu dhe kanë të pamundur të vinë në Shqipëri dhe prej vitesh madje kanë halle që nuk i zgjidhin dot, të mund ta bëjnë këtë drejt për drejt nëpërmjet platformës. Numri i qytetarëve që janë përfshirë në platformë sipas kryeministrit Rama është mbi 50.000 dhe ankesat e tyre janë adresuar tek personat përgjegjës, ku veç zgjidhjes së problemit është bërë dhe një hetim për të zbuluar arsyet e zvarritjes së tij. Gjykata e Firit lë në burg Amarildo Çalamanin, shoferin që u mori jetën 2 të rinjve kushërin dhe plagosi një të tretë, shkak i aksidentit ishte shpejtësia. Një traget grek me qindra udhëtar në bord, mes të cilëve dhe shumë shqiptar përfshihet nga flakët në mes të detit, fatmirësisht nuk ka persona të lënduar. Korrupsion, rishfet, abuzim, shkelje e ligjit, vjedhje, padrejtësi, dhunë. Të gjitha mund t'i denoncosh në adresën veting@vizionplus.tv, si dhe numrin e telefonit 00355 69 70 79 999. Vizion Plus do të shqyrtoj çdo rast, jo thjesht për ta publikuar atë, por edhe për trajtuar më shumë për shkeljet e raportuara. Dërgoni denoncimin tuaj me tekst, foto e video. Çdo dëshmi do të ketë përgjigje. Vizion Plus garanton privatësinë dhe anonimatin kur ai kërkohet. Vetingu nis nga ti.
Policia rrugore ka vendosur në monitorim nga ajri nëpërmjet dronit edhe pika të rëndësishme të qarkullimit rrugor në kryeqytet. Kontrollet janë fokusuar në disa rreth rrotullime ku mjetet nuk u japin përparësi këmbësorëve. Po ashtu përmes dronit po fiksohen edhe parakalimet e gabuara. Sipas policisë, gjatë këtyre ditëve janë konstatuar 10 trashkelje, ndërsa janë dëshkuar me gjoba 128 drejtues mjetesh. Drejtuesi i qarkullimit rrugor në kryeqytet u bën thirrje të gjithë shoferëve dhe këmbësorëve që të respektojnë rregullat për të shmangur aksidentet. Gjykata e Firit la në burg Amarildo Çalamanin, shoferin që u mori jetën 2 të rinjve kushërim me njëri tjetrin. Aksident i rënd ku mbeti plagosur edhe një tret u shkaktua nga shpejtësia e madhe dhe pakujdesia. Ky është Amarildo Çalamani, personi që mbrëmjen e të dielës aksidentoi për vdekje në Arapaj të Roskovecit. Dy kushërinjt Amarildo dhe Festim Dogani, 29 dhe 21 vjeç, të cilët ishin duke ecur në trotuar. Shkaki i aksidentit dyshohet të ketë qenë shpejtësia e lartë, gjë që u duk edhe nga shenjat e frenimit në rrugë. Menjëherë pas aksidentit që u mori jetën dy kushërinjve, Çalamani tentoi të largohej nga vendi i ngjarjes, por u arrestua pak minuta më pas nga policia. Me pranga në duar dhe në shoqërimin e forcave të shumta të policisë, i riu, i cili nga raportimet e policisë ishte i njohur si një shofer problematik, ka dalë para gjykatës së Fierit, e cila e ka lënë në burg pa afat deri në përfundim të hetimeve. Përballë togave të zeza, Amarildo Çalamani ka shfaqur pendes, ndërsa çdo pyetje të bërë nga gazetarët para fillimit të seancës ju është përgjigjur vetëm me shenjë mohuese. I riu jetonte në të njëjtin fshat me dy kushërinj të cilët humbën jetën. Ndërkohë, banorët të fshatit Arapaj në Roskovec kanë kërkuar ndërhyrjen e menjëhershme në aksin ku ndodhi aksidenti, pasi sipas tyre nuk plotëson asnjë kusht sigurie. Prej 6 ditësh 2 persona nga fshatrat e Shkodrës të larguar nga shtëpitë në rrethana misterioze nuk kanë asnjë komunikim me familjet e tyre. Gëzim Hysaj 56 vjeç dhe nipi i tij Agron Molla 47 vjeç konsiderohen të zhdukur, ndërkohë që policia ka nisur hetimet. Hysaj dhe Molla sipas familjarëve të tyre kanë dalë nga shtëpitë në orët e mbrëmjes në datën 23 gusht dhe që nga ai moment nuk janë parë më. Një ditë më pas, bashkëshortet e tyre denoncuan mungesën në polici. Emira Hysa, bashkëshortja e Gëzimit ose i saj doli të takonte një shok, por nuk u kthye. Policia dyshon se bëhet fjalë për një rrëmbim, por motivet mbeten ende të panjohura. Autoriteti rajonal shëndetësor po përballet me një fluks të lartë analizave për fëmijët në kopshte dhe çerdhe. Për të përballë kërkesave, drejtuesit kanë zgjatur kohën e punës deri në orët e pasdites. Fëmijët e vegjël nuk pranohen në çerdhe dhe kopshte pa kryer më parë disa analiza specifike. I vetmi laborator që ofron këtë shërbim për Bashkinë e Tiranës, Vorrës dhe Kamzës është ai pranë Autoritetit Rajonal Shëndetësor. Për të ulur fluksin e madh të prindërve këtë periudhë regjistrimesh, autoritetet shëndetësore do të punojnë me orar të zgjatur. Drejtori i ASHR-s, Dritan Ulçinaku, sqaron se prindrit mund të kryejnë analizat e fëmijëve edhe në orët e pasdites, pasi të kenë dalë nga puna. Presim që të sjellin analizat e tyre të gjithë prindërit e bashkive Tiranë, Vorrë dhe Kamës, pranë sporteleve tona dhe në oraret e pasdites duke filluar nga ora 4 deri në orën 6. Pa diskutim që oraret e paradites do jenë prezent siç ka qenë gjithmonë, pra ora 8 deri në orën 10. Krahas turnit të dytë është edhe dyfishimi i sporteleve, i masave të sigurisë. Analizat e detyrueshme për çdo fëmijë që pranohet në kopshte dhe çerdhe synojnë parandalimin e infeksioneve të ndryshme tek këto grup mosha. Janë smundje jo të rrezikshme, mund të themi, janë smundje të zakonshme, të cilët presin kryesisht këtë grup mosh. Pra janë faqe parazitë të ndryshëm, është në korpo kulturore për sa i përket disa ekzaminime të tjera mikrobiologjike, të cilët janë agent infektues, të cilët mund shkaktojnë shpërthime të vogla epidemike në grupe të vogla dhe të mbyllura, siç janë kopshtet dhe çerdhet. Sportelet e shtuara dhe oraret e zgjatura në Autoritetin Shëndetësor Rajonal do të vijojnë deri në mes të shtatorit, kur fillon edhe viti shkollor. Autoriteti kombëtar i ushqimit ka mbyllur 2 restorante në Palaz dhe në Kloz, gjatë kontrollit të konstatuar se aktiviteti zhvilloi në kushte të rënda higjieno-sanitare. Në ambientet e këtyre subjekteve janë gjetur mjetet e kuzhinës totalisht amortizuara si dhe lagështie myk. Aku ka gjobitur 2 restorante me gjoba për 1.3 milion lekësh dhe u ka bllokuar menjëherë aktivitetin. Autoriteti përsëriti thirrjen drejtuar qytetarëve që të denoncojnë çdo rast abuzimi.
Muaj Gusht shënon mbylljen e sinës së verës, por jo të sezonit turistik. Autoritetet shpresojnë që edhe shtatorit jetë i mbushur me pushues, sidomos në zonat bregdetare. Ministri Klosi siguroi se edhe gjatë kësaj periudhe pastërtia dhe siguria do të jenë në nivele maksimale. Gushti nuk do të jetë muaji i fundit i sezonit turistik, por edhe shtatori parashikohet të jetë i mbushur me turistë. Ministri Blendi Klosi ishte në pikën kufitare të Morinës së bashku me të rinjtë e projektit Smile Albania, nga ku deklaroi se edhe gjatë muajit që vjen, struktura turistike do të jenë në dispozicion për të pritur turistët që do të vinë, një fakt ky që konfirmon zgjatjen e sezonit. Ajo çfarë kemi kontaktuar me gjithë turistët gjatë ditës sotme, është një dëshirë e tyre për të kaluar deri në mesin e shtatorit, fund shtatorin, pushimet në Velipoj, Shëngjin, Durrës dhe më pastaj në zonën e jugut, dhe për gjitha këto ne do të vazhdojmë të mbajmë strukturat tona nga dishmëri që sezoni turistik edhe gjatë muajit shtator të jetë me të njëjtat parametra, me siguri maksimale, pastërti maksimale dhe po ashtu me shërbim sa më të kontrolluar dhe cilësor për turistët kosovarë. Kosovarët edhe këtë vit kanë dominuar në numrin e përgjithshëm të pushuesve përgjatë Bregdetit shqiptar, ndërsa polakët janë kontingjenti turistëve europian që kanë shënuar një rritje të ndjeshme. Bashkia e Tiranës mbylli një tjetër projekt në zonën e Bregut të Lumit. Investimi ka bërë të mundur shtrimin e rrugëve, ndriçimin dhe kanalizimet. Përfundon një tjetër investim i bashkisë në Tiranë. Erion Velia ishte në zonën e Laprakës, ku inspektoi rrugën e rikonstruktuar dhe që do të shërbejë qindra banorëve të kësaj zone. Bregu i Lumit prek sot 111, 109, 108, 104. Dhe nëse viti i parë ishte viti i emergjencave, viti i dytë ishte viti i zonave qendrore të Tiranës, viti i tretë ishte viti i fshatrave që lidhen me Tiranën me komunat që u bashkuan, viti i katërt është viti i periferive. Dhe siç e shikoni, ne kemi kaluar pjesën më të madhe të Gushtit në periferitë. Ne duam që gjithë zona e Bregut të Lumit në të katër njësitë të lidhet me Tiranën dhe të jetë keni një standard, si në ndriçim, si në infrastrukturë, si në fibër optike, si në kanalizim, si në ujë. Kreu i bashkisë u bëri apel banorëve të ruajnë investimet në zonën e tyre, ndërsa premtoi se në mbyllje të mandatit të parë, çdo qytetar do të ndjejë investimet e bëra në qytet. Në një mënyrë proporcionale, në të gjithë territorin e Tiranës, të gjithë do kenë parë edhe shijuar punën e bashkisë. Kështu që na mbetet të japim një sforcë të fundit deri në datën 17 shtator kur hapen shkollat, për të mbyllur të gjithë infrastrukturën arsimore, çertë kopshte shkolla, sidomos të reja që hapen për herë të parë. Rruga Besnik Hidri ndodhet në njësi numër 11 dhe shtrihet në një zonë të zhvilluar pas viteve 90. Ajo është pajisur me trotuar, ndriçim dhe sinjalistikën e nevojshme. Hungaria është vendosur në përpjekjet e saj për krijimin e një agjente anti-emigracion. Kryeministri Viktor Orban ishte në Milano, ku takua me ministrin e Brendshëm Matteo Salvini. Dy zyrtarët e lartë kanë dakord për të ndaluar valën e refugjatëve si në tokë ashtu dhe në det. Kryeministri hungarez Viktor Orban ka thënë se emigrantët e paligjshëm në Itali duhet të deportohen në Afrikë, në vend që të dërgohen në vende të tjera në Evropë. Hungaria sipas tij është e gatshme të ndihmojë me procesin. Orban foli për këtë çështje në një konferencë shtypi pas një takimi me ministrin e Brendshëm italian Matteo Salvini në Milano. Jemi afër një momenti historik në nivel kontinental. Ky është takimi i parë i cili do të pasohet dhe me të tjerë për të ndryshuar të ardhmen jo vetëm në Itali dhe Hungari, por në të gjithë Evropën. Orban shtoi se emigrimi i paligjshëm ishte çështja më e rëndësishme me të cilën ballafaqohet Bashkimi Evropian. Ai nënvizoi se Hungaria u sulmua nga Brukseli sepse vendi i kishte treguar se ishte e mundur që migrantët të ndaleshin në tokë, duke ju referuar gardit të ndërtuar në kufirin e Hungarisë me Serbinë dhe Kroacinë. Kryeministri hungarez bëri të qartë se grupi i Vishegradit, i cili përbëhet nga Hungaria, Polonia, Slovakia dhe Republika Çeke, dëshiron të ndalë plotësisht migracionin e paligjshëm. Ndërkohë, ministri i Brendshëm italian Salvini tha se të dy vendet ishin afër një progresi domethënës. Ne ram dakord që emigracioni është çështja më e rëndësishme. U pajtuam po kështu të ndjekim së bashku një agjende anti-emigracion. Hungaria tregoi se emigracioni mund të frenohet në tokë dhe Italia dëshmoi që mund të ndalohet edhe në det. Edhe pse vin nga fraksione të ndryshme, Salvini nga Lega Nord e ekstremit të djathtë dhe Orban nga qendra e djathtë, të dy ata kanë vendosur të bashkëpunojnë përpara zgjedhjeve evropiane. Ashtu siç kishte premtuar Kisha Katolike, mori 100 emigrantë të cilët u shpëtuan nga anija në detin Mesder. Refugjatët e tjerë po presin ende për t'u strehuar në Shqipëri dhe Irland, sipas marrëveshjes së bërë me qeveritë përkatëse. 20 refugjatët nga Eritrea janë në pritje të zbarkimit në tokën shqiptare.
Ndërkohë që autobusi me 100 emigrantat e tjerë të anijes Diçoti mbërriti në Rocca di Papa gjatë natës, rreth orës 2:15. Ata do të qëndrojnë për disa ditë para se të shpërndajnë në dioqezat e ndryshme që kanë dhënë miratimin nga Kisha Katolike. Refugjatët janë strehuar në qendrën e emigrantëve të kësaj qytete, nën kujdesin e Kishës. 100 refugjatët kanë udhëtuar në 2 autobus privat të shoqëruar nga policia. 40 emigrantët e tjerë të anijes Diçoti vazhdojnë të qëndrojnë në qendrën e identifikimit të emigrantëve në Katania dhe shumë shpejt pritet të nisen drejt Shqipërisë dhe Irlandës. Në 16 gusht, anija e rojës bregdetare italiane Diçoti shpëtoi 177 emigrant në ujrat e Mesdheut. Pas disa ditësh në det të hapur dhe në pritje të një porti të sigurt për të zbarkuar, kjo anije u lejua të ankorojë në portin e Katanias. Por qeveria italiane këmbguli që refugjatët të shpërndaheshin në disa vendet e Europës. Pas refuzimit të Brukselit nisën bisedimet me vendet e tjera që u finalizuan me marrëveshjen për t'i kaluar emigrantët në Vatikan, Shqipëri dhe Irlandë. Një tragedie që po udhëtonte nga Pireu drejt ishullit të Kretës u përfshi nga zjarri gjatë natës, flakët krijuan panik te udhëtarët, mes të cilëve ndodheshin edhe shumë shqiptar. Fatmirësisht ekipet ndërhyn në kohë duke shuar zjarrin, ndërkohë që anija u detyrua të kthehej pas. Zjarret nuk kanë të ndalur në Greqi, këtë radhë në det. Një anije me 875 pasagjerë në bord dhe 141 persona si ekuipazh u përfshi nga flakët. Ngjarja ka ndodhur gjatë natës kur anija kishte lënë portin e Pireut me destinacion Hanian në Kretë. Flakët nisën në një zonë në garazhin e tragedit. Nuk dihen ende shkaqet e rënies së zjarrit, por autoritetet thonë se dyshohet se ai mund të ketë ardhur nga një kamion i cili transportonte lëndë plastike dhe ndodhej në katin e 3 të garazhit. Flakët shpërthyen pak minuta pas mesnate dhe tragedit ju deshën rreth 4 orë që të kthehej në portin e Pireut. Fatmirësisht zjarfiksi ndërhyn në kohë, ndërsa të gjithë pasagjerët të përfshirë nga paniku u siguruan në pjesën e pasme të anijes. Fatmirësisht, asnjë nga njerëzit në bord nuk është lënduar. Në tragedin Venizelos ndodhej edhe një numër i konsiderueshëm qytetarësh shqiptar, raportohet për rreth 200 kryesisht me familje. Ata jetojnë e punojnë në Kretë dhe po ktheheshin nga pushimet në Shqipëri. Flakët u vunë në kontroll dhe fatmirësisht nuk u raportuar për persona të lënduar. Pasagjerët janë sistemuar në hotele rreth portit, në pritje për të nisur sërish drejt Kretës. Komiteti për Liritë Civile, Drejtësi dhe Çështje të Brendshme në Parlamentin Evropian diskuton këtë të mërkurë për liberalizimin e vizave me Kosovën. Pas prezantimit të progresit, antarët e këtij komiteti pritet të votojnë të njëjtën për këtë çështje. Ndërkohë, Ministri i Integrimit Evropian Durata Hoxha dhe delegacioni kosovar që do të zhvillojnë takimet dhe me zyrtar të tjerë të lartë të Bashkimit Evropian. Ministria Hoxha është shprehur optimiste se Kosova do të marrë lajm pozitiv nga Parlamenti Evropian për heqjen e vizave. Presidenti Ilir Meta kundërshton ndryshimin e kufive mes Kosovës dhe Serbisë. Çdo prekje territorit sjell destabilizim, por tha që në Prishtinë kërkon referendum. Majoranca synon të ulë kontrollin politik të partive mbi zgjedhjet, bëhet gati një projekt pilot në votimet lokale për depolitizimin e administratës zgjedhore. PD denoncon tenderat publik duke akuzuar qeverinë se u jep vetëm klientëve të kryeministrit. Kompania e miku të Ramos mori 1.8 milion euro vetëm në korrik. Kryeministri Rama afton sërish qytetarët të drejtojnë portalit të bashkëqeverisjes për zgjidhjen e problemeve. Deri më sot janë trajtuar 50.000 ankesa. Zonja dhe zotrin, kjo ishte gjithçka përgatitur për edicionin informativ të orës 15. Për më shumë informacione dhe në çdo kohë mund klikoni në adresën tonë të internetit si dhe në faqen tonë në Facebook. Bashkë ndajmë këtu, mirupafshim.